sidomos nga pjesa politike për një rast që ka të bëjë me drejtësi dhe jo me politikë. Po, kushtrim, faleminderit për mundësinë, në rrën parë që sqarojmë gjitha rrethonat e ngjarjes që ka ndodhur dhe gjitha ato që duhet sqaruar në aspektin ligjor dhe profesional dhe fatkesisht është kjo që politika apo aktorë ndryshëm politik me deklaratet e tyre dhe pronuncimet që besoj që çdo herë më shumë e alarmojnë mbrojtjen se e gjithë ngjarje e cila ishte e rastishme dhe pas një qëllim dhe motiv pretendohet dhe tentohet që të nxjerrët nga shtrati i real i saj dhe vendoset në një dimension tjetër me ngjyrime, motive të cilat nuk ekzistojnë për arsye të plotësimit të agjendave dhe politikave të caktuara ditore. Okej, zoti Ferati, ja i fundit është zoti Nenad Rašić, ministër, thotë s'kam dyshim që serbët do të zhvojtojnë për tu vrarë. Është ministër në qeverinë e Kosovës dhe flet për një rast që ka të bëjë me drejtësi. A ka me drejt apo si e shihni këtë deklaratë? Ne shohim si një deklaratë e cila nuk na çudit dhe nuk na befason neve si mbrojtje për arsye se jem bëj mund tash në Kosovë duke po këtë fenomenin e nxitjes dhe ngutimit apo garës e cili deklarohet i pari dhe cili pronancohet i pari për ngjarjet pa pas asnjë provë dhe informacion lidhet me rastet konkrete, edhe rasti i zotit në zotërisë në fjalë domethënë është shumë kontradiktor nëse analizohet më thellësisht deklarata e tij shihet që gjithë qëllimi i tij është që ta zhvendos nga realitetin ngjarjen apo realitetin faktik të kësaj ngjarje dhe ta vendos me një ngjyrim tjetër apo me një interes që ati... Ferati, ndalemi tek ajo çfarë ka ndodhur. Jo, me lejo kushtrim vetëm ta sqaroj, nëse analizohet dhe shihet aty deklarata ku i njëti deklaron se a ishte gjujtje drejt për drejt apo ishte rikoshe, kjo neve na bën të bindur se gjitha deklarimet e deri tashtë me të cilat kanë qenë të lloj të tillë janë deklarime dashakësia me qëllim që shfrytëzohen për interesat caktuar të politikës ditore. Gjithashtu, më i sakti dhe